Presidenti Republikës Bajram Bega i zhvilloi një takim me efektivët shqiptar që ndodhen në komandën rajonale Perëndim, Camp Villaggio Italia, Fort Peq Kosovë. Presidenti Bega i shkëmbeu me ta urimet për vitin e ri 2024. Ajo që ju bëni këtu si pjesë e KFOR-it është në ruajtje të vlerave të demokracisë, të paqes, që është paqëshmi. Realisht, unë duhet ju em mirënjohës dhe falenderues për gjithë profesionalizmin dhe për kushtimin që ju tregoni në realizimin e detyrave. Vizita e presidentit vijoi me një takim me trupat shqiptar që shërbejnë në bazë, të cilët i falenderoi për shërbimin që kryen ndaj ardhëut, si dhe uroi një vit të ri me shëndet begati e paqe për ta. Ne kontribuojmë dhe do vazhdojmë të kontribuojmë për këtë aleancë, që është një aleancë e ruajtjes së vlerave demokracisë në botë. Patjetër që duhet një kujdes më i madh në lidhje me trajtimin e familjes që ju keni lënë pas. Patjetër edhe nga qeveria për rritjen e pagave, që para një viti pati një rritje të konsiderueshme, po besoj se duhet vazhdoj. Më tej presidenti Bega vizitoi ekspozitën e pajisjeve ushtarake të batalionit kinetik të bazës. Presidenti u bashkua efektivëve të kësaj baze dhe trekoi bashkë me ushtarakët shqiptar.